Si antare Komisionit të Arsimit, por dhe nën kryetare grupit Miqtë e Fëmijëve, kam ardhur në bashkinë e Vaut Dejës për të denoncuar abuzimet që bëhen me fondet publike dhe abuzimet që lidhen me shëndetin dhe mirëritjen e nxënësve të konviktit Ndre Mjeda në këtë bashki. Rasti është flagrant dhe i denoncuar disa herë nga Partia Demokratike Dega Vaut Dejës, por edhe nga emisioni investigativ Piranha. Bëhet fjalë për abuzime me punësime fiktive, duke përdorur dhe keq përdorur në këtë rast fondet publike. Në shtator të vitit 2019, ky konvikt shërbehej me catering, që do thot ushqimet vinin të gatshme, të paketuara dhe nuk kishte nevojë për staf për të gatuar apo për të ofruar shërbime në kuzhinë. Përkundrejt kësaj, ata kanë punësuar në shtator të vitit 2019 një ndihmës kuzhinjere. Ndihmës kuzhinjerja që nuk kuptohet se çfarë funksioni kryente, ndërkohë që nuk ofroi shërbim dhe nuk kishte kuzhinë funksionale në këtë konvikt. Ndihmës kuzhinjerja nga shtatori i vitit 2019 deri në janar të vitit 2020 vazhdoi në këtë funksion dhe biles në janar të vitit 2020 u shtua edhe një kuzhinjere. Më pas u shtua dhe një punonjës tjetër për mirëmbajtjen e institucionit. Dhe mbasi si duket e kuptuan që duke u bërë shumë punonjës që ishin për kuzhinën, i vendosën që të tre këta t'i kalonin si punonjës mirëmbajtje. Dua të theksoj që në qoftë se do të kishte kuzhinjere apo ndihmës kuzhinjere, këto duhet jenë të certifikuara, duhet kenë certifikata dhe duhet jenë garante për shëndetin e fëmijëve dhe në rastet ku kryen funksione. Në këtë moment, duke kaluan tre në sektorin e mirëmbajtjes. Në shkurt të vitit 2020, Bashkia e Vaut Dejës vendosi që nga catering ta kthente me një shërbim që do të kryej brenda konviktit Ndre Mjeda në Vaun e Dejës. Në këtë moment, përsëri dy zonjat kalojnë nga mirëmbajtja në kuzhinë, si kuzhinjere dhe ndihmës kuzhinjere. Skandali vazhdon me abuzime të tjera. Në momentin që bënin dokumentat e tenderit për ushqimet që duhet blenin, dhe këtu kemi marrveshje, për ushqimet që duhet blenin në funksion të nxënësve, kujtoj që nxënësit kanë moshën 15-16, pra janë 9-18 vjeç, ata menduan që të abuzonin përsëri dhe të fusnin një produkt siç është kafeja tek lista e tenderit, dhe jo pak, por 100 kg kafe të bler me iden që do të konsumoheshin nga nxënësit e konviktit Ndre Mjeda. Rreth 800.000 lek të abuzuara, sepse siç e dini as ligji nuk lejon që të konsumohet kjo gjë, por dhe vet përgjegjësi, ish përgjegjësi i konviktit Elvis Prenci në intervistën që dha për Piranha thot që nuk është konsumuar kafe nga nxënësit. Pavarësisht kësaj, vendosën të ndryshonin përsëri. Nga shërbim ta rikthenin përsëri cateringun dhe në 21 qershor 2021 hapën përsëri një thirrje për të ofruar catering në këtë konvikt. Prap në dokumentat e tenderit rezulton kafja si një produkt që do të blehej për nxënësit e këtij konvikti. Absurde dhe totalisht abuzim me fondet publike. Gjitha këto kishin një emër, kishin një përgjegjës të konviktit i cili është zoti Elvis Prenci. Për këtë keq menaxhim dhe për këtë abuzim me fondeve publike, ai sot është graduar në një pozicion edhe më të lartë, duke i dhënë edhe më shumë përgjegjësi nga administrata e bashkisë Vaut Dejës. E kanë bërë drejtor të shërbimeve publike për gjithë bashkinë. Pra ky person që keq menaxhoi konviktin, që sot janë në prokurori, është bërë drejtor i shërbimeve publike. Dhe sigurisht që vazhdon të njëjtat metoda menaxhimi, ato metoda që njeh shumë mirë, ku mjafton t'ju përmendim disa raste që qytetarët i dinë sepse i njohin dhe i shikojnë çdo ditë. Kemi rastin e shoferve pa mjete, shoferve pa patent, të cilët nuk kanë qenë një ditë të vetme në punë. Por ky është një nga rastet e punojësve fiktiv. Kemi rastin tjetër, çudin më të madhe, të menaxhimit të mbetjeve në njësinë administrative, shllak,
Ati është e pamundur që të hysh me mjete të tonazhit të rënd për shkak të infrastrukturës rrugore, por sipas dokumentave, makinat e këtij tonazhi hyn për të mbledhur mjetet. Pra totalisht abuzim. Dhe arsyeja pse lejohet dhe pse ndodh ky abuzim është shumë e thjeshtë, sepse zotëria është kryetari i Partisë Socialiste për njësinë administrative Hajmel dhe ka bekimin dhe mbrojtjen partiake. Në funksion, të gjitha këto bëhen në funksion të blerjes votës dhe në funksion të manipulimit të zgjedhjeve. Me këtë rast i bëj thirrje të gjithë institucioneve publike, duke filluar që nga kryeministri, Ministria e Arsimit dhe Ministria e Financave që janë përgjegjës për konviktet dhe për arsimin, që të kthejnë syt nga ky abuzim. Nga ky abuzim që po bëhet në emër të nxënësve, në emër të shëndetit, të mirëritjes tyre, dhe të kuptojnë arsyen e vërtetë se pse sot po e braktisin të rinjtë Shqipërinë, sepse sot sistemi arsimor braktiset për ti kur jashtë vendit, pikërisht nga këto metoda keq menaxhimi dhe abuzimi. I bëj thirrje gjithashtu ministrit brendshëm, zotit Bledi Çuçi, që të jetë në dieni dhe të kontrolloj policët që sot janë vënë në funksion të këtyre individve dhe të strukturave të Partisë Socialiste me qëllim intimidimin e qytetarëve të thjeshtë dhe manipulimin e votës tyre në zgjedhjen e 14 maj. Ju faleminderit.